Mirë, jo ke nevojë. O koleg, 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 jeni mirë. Koleg deputet. Nëse kam tjetër, pa merë, do e jetësht dhe këtë. O sekretaria, po njoftoni një ambulancë, lutem. Koleg deputet, nëse qmëndët kryetari, më thonë za gjithmonë, po nuk është qmëndur, aja është është normali. Një kujdes dhe një herë, po them. Aja është është normale, nuk qmëndë dhe një kujdes. Ke arritur pikën tënde kulmore të karierës politike sot. Me atë shkullin mikrofonave, je pa pa. Zonja Vokshi, Romiri, se nuk duat komentoj çdo gjë me kjo punë, kështu do të shkoj, po ka dy gjëra në këtë histori. E para, për të kuptuar, se deri dje thuaj që është opozita që po kërkon kaosin me çdo kusht, dorrmujën për të justifikuar mungesën e një atuje, kauze të fortë të saj në kështu më radhë, e para kjo. Dhe e dyta, vazhdojnë përmendën gjykatat, vazhdojnë përmendën drejtësia nga deputetët e majorancës si një formë intimiduese. Në fakt dhe keq nuk e kam po ta marrësh hol hol sepse deputetët e opozitës të tërë po shkojnë me ndjekje penale. Unë shoh që ka një strategji të re të nga ana e majorancës, nga ana e Partisë Socialiste për të menaxhuar këtë situatë. Pra për të kundërvën momentin që janë përballë këtij aksioni të ri opozitar. Në rastin pa ndalur, domethënë bi shkurtë pjesa e zonjës ekonomi, e kemi ndjekur 4 orë seancën debatin atë dhe nuk ishte në asnjë moment që zonja ekonomi në qoftë se do ishte ndjer e dhunuar, minimalisht do ishte trajtuar dhe do kishte ngritur shqetësimin. Gjë që nuk e dëgjuam, por kjo skenë është përdorur pastaj nga grupi parlamentar dhe nga Partia Socialiste për të viktimizuar zonjën ekonomi, ku në të njëjtin rast zonja Zhupa që vati e pyeti që duket edhe apo e kapi por në atë pamje është zonja Zhupa pak më herët që shtyhet nga ana e gardës. Iku përtej kësaj. Më rëndë se deklarata e zotit Peleshi është një deklaratë tjetër e grave deputetët Partisë Socialiste që dënuan dhunën e Xhelal Mziut që e pam të gjithë që nuk kemi të bëjmë fare me rastdhune, dhune, po dhe zonja ekonomi është prekur nga dhuna që po ushtrohet për bllokimin e deputetëve të opozitës. Dhe në këtë deklaratë dënohet kjo dhunë. Po si nuk u gjetë një gjysëm fjale, ajo çfarë bën ata deputet burra të Partisë Socialiste, ka shi zonjës Vokshi. Çfarë është ajo? Është niveli më i ulët që mund të tregohet nga një parti politike dhe nga gratë deputete që mos i dilin në krah asaj gjuhës fyese të atyre burrave deputet. Dhe për më tepër të një deputeti si Jerion Braçi, i cili nuk e kuptova se si u lejua të futej në atë pjesë kur deputetët e Partisë Demokratike mbaheshin me forcë nga garda jashtë, gjeti forcën më të madhe Jerion Braçi për shkak të edhe të shtatlartësisë edhe të forcës që ka dhe depërtoi brenda mbledhjes së komisionit për të ofenduar kryetaren e komisionit. Por minimalisht një gjysmë fjalë ta gjenin këto gratë deputete socialiste për të dalë dhe në krah të kolegës të kolegës së tyre që në fund fare janë nuk janë në luftë. E kupton? Por janë kolege të cilat janë të ndara në kampe të ndryshme. Megjithatë, në këtë nivele do luhet tani, sepse po të sjell në vëmendje Romir si u përdor në rasti ambulancës së famshme që ndoqën dje. Pse ka ndodhur e gjithë kjo, rasti i viktimizimit të zonjës ekonomi dhe rasti i deklaratës? Sepse kanë marrë një porosi direkt nga kryeministri i vendit. Që për shkak të gabimeve që bën me bojkotin e komisionit dhe për shkak se i ka krijuar kosto të madhe reagimi i opozitës që kërkon të drejtat e tyre nga Prishtina, ka kërkuar që të bëjnë rezistencë me të gjitha midhet, me të gjitha forcat, që të mbajnë me forcë deputetët e opozitës, opozitën ta mbajnë jashtë dhe me çdo mjet të vazhdojnë mbledhjen ta çojnë deri në fund. Pra si për ezauruar komisionin. Si për komisionin hetimor, e njëjta gjë pritet të ndodhi dhe në seancën e ditës së nesërme. Mm-hmm. Pra, deputetët e Partisë Socialiste kanë marrë urdhër të prerë që të shkojnë deri në fund me aksionin e tyre për t'i bërë ballë opozitës. Dhe prandaj ndodhen dhe gjithë. Në fakt, edhe Gazbardi sot e ka quajtur provokim, a i ka ndodhur, ka deklaruar, nuk ka ndodhur që dënuesit ta shesin vetën si viktima, trafikantët si shenjtore, denoncuesit si kriminel, urdhërojnë gardën të dënojë opozitën, keq përdorin deputetët e Partisë Socialiste për të provokuar kolegët e tyre që janë në drejtën e vetë për të mos u penguar pa ligj të ushtrojnë mandatin që kanë dhënë qytetarët, pra flet për provokim hapur. A i thot me dënuesit nuk mund të ketë dialog, me antiligjin nuk mund të bisedosh, me provokuesit nuk mund të arsyetosh, rezistenca dhe mos nështrimi është i vetëmi mjet që i kanë mbetur deputetët opozitës. Si do thot nesër, çfarë do të ndodhë, zonja Vokshi?
në seancë plenare. Nesër do vijoj aksioni opozitar, do vijoj një aksion tjetër, pjesë e mosbindjes mosbindjes civile të Partisë Demokratike dhe të opozitës. Do vijoj brenda, do vijoj dhe jashtë. Po, i njëti aksion. Ndërkohë, ka edhe një moment, dhe këtu Romiri si gazetar mund të më ndihmoj, apeloj çdo koleg maxhorancës të Bardhi, që privatisht e cilëson Edi Ramën si Saddam Hussein shqiptar, që mos keq përdoret kundër deputetëve të opozitës, mos i nënshtrohet metodave autoritare të Edi Ramës kundër opozitës. Në të kundërtën, shumë shpejt do të jetë rradha e tyre të janë viktima të Saddam Husseinit shqiptar Edi Ramës. E kishe dëgjuar ti këtë? Problemi është se unë kisha për herë të parë dëgjova këtë përcaktimin si Saddam Hussein nga njerëz brenda maxhorancës. Për herë të parë, po ne kemi parë edhe në seancën e fundit parlamentare që pati provokime të ashpra nga deputetë që nuk do t'i identifikoj apo t'i cilësoj në format të ndryshme, por veç se impulsiv, të cilët mund të krijojnë dhe konflikte, janë dhe konfliktuar, të cilët janë përdorur pikërisht për të goditur deputetët e opozitës apo për të krijuar tensione dhe konflikte pa qenë me deputetët e opozitës. Unë mendoj që e kanë humbur qetësinë një pjesë e mirë deputetëve të maxhorancës dhe deputetët socialistë edhe për shkak të ngjarjeve që ndodhen në 7 tetor, ëh, mos harrojmë godinë e Partisë Socialiste, Selia u godit dhe u godit të rënd dhe ndoshta nuk e prisni një sulm të tillë dhe kanë humbur atë qetësinë, po themi. Mendoj për një strategji të re dhe nga maxhoranca pas 7 tetorit. Mendoj që ajo që ndodhi në 7 tetor ka ndryshuar, po themi ne. Personalisht mendoj që i ka dikur shumë ajo që ndodhi tek Partia Socialiste në 7 tetor. Dhe prandaj po reagojnë kështu, kanë ndryshuar strategjinë, jam dakord me Romirin, kanë ndryshuar një strategji sepse duan të hiqen si viktima. Duan të hiqen si viktima. Ndërkohë janë ata që po kryejnë gjithë shkelje. Dua të qëndroj tek provokimet edhe aksionet konkrete. Aksionet konkrete natyrisht ne dimë çka ndodhur me Salianin, çfarë ndodh me zotin Berisha, pash sot edhe në një seancë zotin Mediu. Sigurisht kanë ndjekje penale, njësër ndjekjesh penale, që janë edhe për deputetet, qoftë për gjarjet e parlamentit, qoftë për të shtatetorit, dhe ju besoj ndishni dhe ato, por duhet të qëndroj dhe ke një formë tjetër provokimi, në fakt SPAK-u është detyruar të reagoj, pas kërkesës, pas padisë që bëri vetë kreu grupi parlamentar të Partisë Demokratike, ndjekim pa 4-5-ën. Nga verifikimet e deri më tanishme të prokurorisë së posaçme, mesazhet e pretenduara se rrjedhin nga transkripte e bisedash të kryera nëpërmjet Sky ECC, janë manipuluar duke sajuar biseda të pavërteta për individ dhe veprime të kundralishme. Prokuroria e posaçme po monitoron nga afër këtë situatë dhe ka nisur verifikimet për të identifikuar burimet e këtyre mesazheve, me qëllim ndjekjen penale të autorëve. I bëjmë